Java e dedikuar që deputetët të njihen me problematikat e qytetarëve përfundoi dhe lishvënësit rikthehen këtë të hënë në orën 17 në sallën e seancave plenare, ku opozita ka paralajmëruar se nuk do të ketë më konsensus. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Kasmen Bardhi, u shpreh se nuk do të ketë asnjë marrëdhënie normale institucionale me shumicën parlamentare, pas dënimit me një vit burg të deputetit Ervin Saliani. Pas kësaj deklarate, kryeparlamentarja Elisa Spiropali anulloi mbledhjen e konferencës së kryetarëve të planifikuar për të mbajtur më 30 shtator, pa përcaktuar një datë tjetër kur do të mbahet mbledhja. Java e gjelbër i gjeti të majtë dhe të djathtë në zonat elektorale, ku tashmë duket se janë ndezur edhe motorët e fushatës. Drejtuesit politik të Partisë Socialiste së bashku me sekretarin e përgjithshëm Blendi Klosi zhvilluan punimet e asamblesë në Fier, Korçë, Gjirokastër, Lezhë dhe qarqe të tjera të vendit. Ndërkohë drejtuesi për diasporën Taulan Balla u ndal në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Gjermani, ku pati takime me migrantët shqiptar. Partia Demokratike nisi javën me takime me qytetarët e denoncime publike për qeverinë drejtuar nga Edi Rama. Vendimi i gjykatës së apelit për të lënë në fuqi dënimin me një vit burg të Ervin Salianit ndryshoi rrjetën e aksionit opozitar dhe jetës parlamentare. Këtë të hënë shpalosen shenjat e para të përgjigjes opozitare ndaj burgosjes së Ervin Salianit për të kulmuar me protestën e 6 tetorit.